Siguria kibernetike ka mbledhur ekspertë të fushës nga vendet të Ballkanit në Durrës, ku ka nisur këtë të mërkur takimi i dytë i ditëve të sigurisë kibernetike në Ballkan. Organizuar nga Autoriteti Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike në bashkëpunim me partnerë të tjerë të rëndësishëm, ngjarja do të zhvillohet nga data 20 deri në 22 mars. Kjo ngjarje ka bashkuar profesionistë të sigurisë kibernetike nga sektori publik dhe privat. Agenda përfshin një nivel të lartë me një panel për promovimin e talenteve të sigurisë kibernetike dhe sesione plenare. Dita e 2 dhe 3 e konferencës do të përmbajnë sesione trajnimi teknik. Konferenca u hap nga drejtori përgjithshëm i Autoritetit Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike, njëkohësisht koordinator kombëtar për sigurinë kibernetike, Igli Tafa. Në një prononcim për mediat, Tafa u shpreh se kjo konferencë u shërben dhe bashkon të gjitha vendet e Ballkanit për të ruajtur kufijtë e tyre kibernetik, si në institucionet shtetërore, ashtu dhe sektorin publik. Kjo është një konferencë cila i dedikohet sigurisë kibernetike dhe bashkëpunimit të vendeve të Ballkanit për të ruajtur kufit digital të infrastrukturave publike, private, ndaj sulmeve kibernetike të mundshme, cilët mund të vendosen dhe mund të sulmojnë Ballkanin. Duhet kuptojmë diçka që siguria kibernetike nuk është më një vizion i izoluar, por është një vizion global. Kështu që kjo konferencë i shërben padyshim bashkëpunimit midis vendeve të Ballkanit për të qenë së bashku dhe për të mbrojtur atë që unë siç e thash më parë, kufit digital ndaj sulmeve të mundshme kibernetike. Tafa përmendi faktin se jo pak herë Shqipëria ka pasur sulme kibernetike në institucione në nivel të lartë shumë të rëndësishme. Siç dihet, Shqipëria kohët e fundit ka pasur në mënyrë të përsëritur sulme të vazhdueshme kibernetike nga aktorë të ndryshëm dhe kështu investimi në fushën e sigurisë kibernetike në mënyrë të përbashkët me vendet tjera ballkanike do të ishte një avantazh dhe ishte një shtesë, një mundësi më e mirë për të qenë më të mbrojtur ndaj sulmeve të ardhshme kibernetike të vendit tonë. Ai gjithashtu u ndal në prononcimin e tij dhe tek ligji i ri qeverisë që synon të përqendroj kuadrin institucional mbi sigurinë kibernetike që pritet të miratohet. Autoriteti Kombëtar i Sigurisë Kibernetike ka çuar në parlament ligjin e ri të sigurisë kibernetike, e cili forcon fuqinë dhe kapacitetet mbrojtëse në të gjithë ekosistemin kibernetik si në infrastrukturat publike shtetërore, ashtu dhe ato private, dhe padyshim jep mundësi këtij institucioni, pra Autoritetit Kombëtar të Sigurisë Kibernetike, të detyroj të gjithë këto stakeholder, të gjithë këto partner, për të investuar në tre elemente të sigurisë kibernetike. E para, investime në teknologji, e dyta, investime në trajnime dhe ekspertizë, dhe e treta, investime në ngritje standardesh. Sipas parashikimeve ligjore, Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike do të jetë organi rregullator dhe institucioni përgjegjës për mbikëqyrjen dhe zbatimin e legjislacionit për sigurinë kibernetike në vendin tonë. Kjo ngjarje organizohet në kuadër të projektit rajonal Qeverisja e mirë në sigurinë kibernetike në Ballkanin Perëndimor, financuar nga zyra jashme dhe Commonwealth i Qeverisë së Britanisë së Bashkuar.